I bëjnë derë mbar kombit, Idris Seferin, por edhe mulla Idris Gjilanin dhe Ramiz Qërnisën. Amaneti i mulla Idris Gjilanit ishte, kemi tre fe, por kemi 10 përbashkët, një gjak vllazëror, një gju, një diell dhe një zot. Detyr mbi detyra kemi bashkimin dhe mbrojtjen e dhellë. Sot të gjithë ne na kam bledhur veçanti. Tini e Bajramcuri, rikthehen triumfalisht mulla Idris Gjilani me trimat e ti. Rikthehen kolonat e gjata të luftarve të lirisë anë kënd trojeve shqiptare me komandant Gjergj Kastriotin Skënderbeun dhe komandantin legjendar Adem Jasharin. Thuhet, kur legjendat vdesin, ëndrat përfundojnë, por kur ato jetojnë, dalin ëndrimtar që i bartin amanetet e tyre. Generali, pamlarti ushtrisë kryengrisë shqiptare, në frymën e fundit të